Arbëreshët, midis realitetit dhe mitit, është vepra monografike më e fundit e autorit Fatmir Toçi. Libri u promovua këtë të martë në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Në vepër trajtohet jo vetëm ajo pjesë e historisë emigruese të arbëreshëve, por edhe përpjekjet e tyre për t'u naturalizuar me adheun e ri, vuajtjet si dhe gjendjen politike, shoqërore, ekonomike e kulturore që nga koha kur mërguan e deri më sot. Kjo ka qenë më tepër punë një pasioni, një dashuri e madhe që kur i kam njohur, që kur i kam vizituar dhe kam vendosur kontaktet e para me ta, dhe ishte e pamundur që ta mbysje brenda vetes tundimin që mos shkruhet diçka për ta. Shqiptarët përgjithësi të gjithë e dinë se që janë arbëreshët dhe ku janë, por dinë shumë pak për historinë e tyre në tërësi, do thoya, për kalvarën e vujtëve që kanë hequr për mbijetesën në një vend tjetër. Dhe pikërisht është kjo gjë që duke menduar që mund të jepë një kontribut sado të vogël për të bërë një libër më tepër divulgativ. Ky libër vjen si rezultati një pune 10 vjeçare, si nga ana e autorit, por edhe nga një staf shumë më i gjerë. Fatmir Toçi shpreh se ky është libri më i rëndësishëm që ai ka shkruar. Ky është libri më i rëndësishëm që më ka marrë më shumë kohë, një libër më i rëndësishëm për ata që do ta lexojnë, sepse mendoj që shumë gjëra thuhen për herë të parë, jo se po i them unë, dokumentat janë, kanë shkruar autorët huaj në 3-400 vjet, po hapen arkivat kudo, në Napoli, në Venecia, në arkivat e Vatikanit, dhe këto po e nxjerrin në shesh historinë e vërtetë të arbëreshëve, e cila për hir të vërtetë deri në sot është mbushur me mitologji. Vepra arbëreshët midis realitetit dhe mitit do të jetë për të gjithë lexuesit edhe në panairin e librit.